Albi është njëri prej shkonkurrentëve më të dashur të emisionit Përputhen. Ai u bë shumë i dashur për sinqeritetin dhe thjeshtësinë e tij. Pas programit ai gjeti fatin e jetës dhe po kalon momente shumë të mira me të. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Prajmi i mbrëmjes së kaluar në Big Brother VIP Albania solli shumë diskutime e polemika pas daljes së Jacqueline-s nga shtëpia për shkak të gjendjes së rënduar psikologjike. E njëra ndër banorët që u godit më së shumti për gjendjen e Jacqueline-s ishte Olta. E reagimet për Oltan erdhën edhe nga figura të njohura të showbizit e personaliteteve të tjera. Ndër persona që reagoi ashpër dhe thumboi hapur Oltan është edhe Albi Dhima. Ai në Instastory publikoi një fotografi ku la mbi shkrimin: "Seriozisht me shkronja të mëdha dhe Olta out."